Da fina se që i kanë dezur story zjarë me saj dhe Tainas. Këngëtarja është mjaft aktive në rrjetin social TikTok e në një ndër video të fundit, një komentuese i shkruan Taina left the chat, më mirë ja kthen Dafina. Tashmë mbetet të presim nëse Taina do të kthejë një përgjigje për sulmin e drejtë për drejtë të Dafinës. Ju rikujtojmë se vitin më parë Taina dhe Dafina bashkuan forcat për një superhit, por pas krisjes së mirësisë, kënga është fshirë.